13 persona të lënduar nga shpërthimi bombolës së gazit në restorantin Steakhouse në Ferizaj, po vazhdojnë të trajtohen në për institucione shëndetësore brenda dhe jashtë vendit. 6 prej tyre janë duke marrë trajtim jashtë vendit, pasi kanë pësuar 30-50% djegje, ndërsa 7 të tjerë po mjekohen në qendrën klinike universitare të Kosovës në Prishtinë. Afërdita Hoxha, e cila në vazhdimësi është në kontakt me familjar të personave të lënduar, tha se gjendja shëndetësore e 6 personave të djegur jashtë vendit vazhdon të mbetet e njëjtë pa ndonjë ndryshim. Bazuar në bisedat që kemi me familjar që i kontaktojmë, asë jemi shqetësuar normalisht si krejt qytetar që e ka ndi këtë rast, gjendja tyre nuk ka ndonjë ndryshim të madh. Do të thëtë nuk është që ka asë përkecime, asë përmisime, është një gjendje stabile që pritet dikom për një periud më rënda 20 ditëve të shikohet nga mjek në Turqin këtë rast që si do të vazhdoj tutje situata atyre shëndetësore. Dhe për në Austri, njëjtë familjarët e tyre kanë thonë që e ka një gjendje stabile, janë për kujdesje, po janë shumë strikt spitalet edhe në Austri edhe në Turqi për dhënjet informacioneve. Po, tash në që kë janë 7 persona që gjindin aty, që janë të lënduar me lëndimet, nuk janë natyrës trond, po janë të lënduar, do të thëtë në durët në përpjesë të ndryshme. Edhe këtatë po trajtohen që kë deri në, janë më mirë këta, kam përmisime dukshme, sepse i vizitojmë antartë nga grupi em, do të thëtë gati qdo ditë shkojnë edhe i vizitojnë. Hoxha është duke vazhduar të mbledh fonde për të ndihmuar të lënduarit financiarisht, fonde të cilat thotë se do t'u andajnë në mënyrë proporcionale të gjithë të lënduarve. Ne të nesërmën, duket ishte nesërmja, mbasi që ndodhi ky rast, ne u mobilizuam për shkak që dëshironim që të kemi fonde të gatshme në çfarëdo rasti, që nevojiten ato fonde, kështu që ne jemi ende duke i grumbulluar mjetet dhe do ta bëjmë shpërndarjen e tyre tek gjithë grupit lënduarve, mbasi ta bëjmë një analizë të secilit, se çfarë nevoja ka mjekësore, çfarë trajtime mjekësore i merr dhe këto fonde do të shkojnë për gjithë lënduarit, domethënë gjithë grupin e lënduarve. Nga shpërthimi i bombolës së gazit në restorantin Steakhouse në Ferizaj, përveç shumë të lënduarve u shënuan edhe dëme të mëdha materiale në vendin ku ndodhi shpërthimi dhe në lokalet përreth.